Ka një diskutim këtë vit se çmimet e hoteleve në të gjithë rivjerën tonë mund të jenë rritur deri në 15 apo 20%. Edhe me një përllogaritje që është bërë së fundmi edhe nga mediat cilat me ekonominë merren edhe me analizën e parave që harxhohen periudhat ndryshme, në këtë rast në sezonin veror, ajo që ne na intereson për ta diskutuar është a paguajnë më shtrenjtë shqiptarët që pushojnë dhe zgjedhin të pushojnë në rivjerë këtu, por rrjedhimisht edhe ata që vinë nga vendet fqinja apo vendet huaja, natyrisht duan që ta shohin Shqipërinë si një destinacion turistik për të qëndruar me ditë. Nëse këto kohë keni vënë mendje pse nuk na ka ngelur lek në xhep, është sepse janë rritur çmimet, nëse nuk i keni kuptuar. Ne kemi për një përllogaritje, do t'ju tregojmë vetëm pas pak se çfarë do të thotë të shpenzosh nga Velipoja deri në Saran dhe sa është trendi. Po, ju prezantoj me Nertila Mahon, e cila është kolegja jonë gazetare, ekonomist, po është në monitor. Mirëmëngjes, faleminderit. Nertila i ka hyrë një analize në faqet e revistës Monitor, ose ka bërë një përllogaritje. Dhe po ashtu Sokol Hoxha, tur operator i cili e njeh mirë, sidomos këtë turizmin e hotelerisë, mikpritjes edhe të shumë të huajve cilët hynë në Shqipëri për të qëndruar këtu. Mirëmëngjes, përse vjen. Mirëmëngjes, Quna. E nisim me ty, Sokol. A është e vërtet që keni arritur çmimet? Sa pyetje rëndë. Pyetje shumë e rëndë për tani në mëngjes, por me pak nxemje. Le të themi të vërtetën. Para se më arrit të çmimet, unë du dy fjalë. Pra, ju falenderoj ju edhe ju ndjek çdo ditë që jepni këtë emision për turizmin. Po ditë që ishte nga Shkodra, por ditë çdo ditë ju ndjekin në mëngjes. Edhe bravo i qoftë që merreni me turizmin. Nuk thëmë me problematikat. Problematikat kanë qenë, janë edhe do t'jenë. Por të paktën turizmi ka filluar me ndryshu. Pra, ka filluar me ndryshu komplet struktura, ka filluar me ndryshu mentaliteti, ka filluar me ndryshu koncepti. Po çmimet e kanë ndryshuar. Po arritën deri te çmimet. Kanë punuar gjitha ministrit, nuk du me shha, por tani momentalisht janë ba 2-3 gjana. Ullë të veshera që vlenë shumë për hotelet. Hotelet me rritë çmimet a shkallaj, por me zbrit avash. Por tani paguajnë taks ma pak, që do të thëtë ka informalitet ma pak. Shteti, dhe dje, nuk e dite se sa hotele ka në Shqipëri. Të pak të tani më ratë 6%, 7%, 8% e paguajnë, sepse nuk dojnë me pagu në ndorë ma. Pra, kjo është një që do të influencojnë në rregullimin e çmimeve. Po kështu janë bërë, u bërë ligji i turizmit, kaloi ligji për guidat. Kanë nevojë për përmirësime sa dush, por të paktën ta vazhdojmë. Shqipëria ka nevojë për promocion të mirë. Që do të thotë, vetëm komplet Shqipëria, Agjencia Kombëtare e Turizmit ka bërë punë të mrekullueshme, vetëm shikoni një pikë, unë para javë isha në pikën e Llogaras, mu mrekullu çfarë pikë për info turistik. Mu mrekullu, pra ishte komplet e mushën, gjithë njerëzit merreshin materialet e nevojshme për komplet zonën e jugut. Unë jam çdo ditë nga Velipoja deri në Ksamil, sepse kështu i kam turistët e mi, në Velipoja aty jetoj. Pra çdo ditë e shikoj se si ndryshon. Qartë, Sokol, në Shqipëria nuk është një vend i braktisur. Këtë s'ka qenë kurrë. Puna është që sa ne përpiqemi çdo vit bëjmë të mirë. Dhe vim tani tek çmimet, më përgjigj pyetjes, a janë rritë çmimet, ju i keni rritë çmimet këtë vit në raport me vitin e shkuar, dhe nëse po, për çfarë arsye? Atëherë, çmimet rriten në varësi të shërbimit. Është krejt normale kur përmirësohet shërbimi të ketë edhe një rritje çmimesh. Nëse unë tek turizmi im, aty ku menaxhoj disa hotele, ne kemi pas rritje në krahasim me vitin e shkuar 5%, por kemi afruar më shumë, kemi afruar shërbim. Pra, me ardhë me pa aty janë komplet të ri, sepse janë të shkolluar, me shkollat mesme profesionale që punojnë kuzhinierë, që punojnë kamarjera, që i vlejnë për Shqipërinë. Pra, rritja çmimeve, mos shikojmë tani në Korrikun 15 Korrik deri me 20 gusht. Jo, a jemi të zot ne ta shtojmë sezonin turistik. Ta shtojmë sezonin turistik me evente, me aktivitete sportive, të planifikojmë situata të tilla. Pra, hotelet normalisht do të arrisin çmimin. Gjitha hotelet janë bërë, një biznes i paset është bërë me kredi. Nëse punon një muaj e gjysmë, 2 muaj e gjysmë, nuk ka shizoti me paguat kredi. Pra, se zbën ne, a jemi të zot t'ja hapim mushkërit këtyre turizmit, t'i mushim hotelet në prill, në maj, në qershor, në shtator, në tetor, dhe pastaj do të kemi një rritje normale. Nertila, unë nuk e di ti ke hyrë një analize nga Velipoja deri në Sarand. Edhe vetëm pas pak do t'ju nxjerrim një tabel me çmime mesatare, pak a shumë, se mund gjesh edhe më shtrenjtë, mund gjesh edhe më lirë. Po mesatarisht me një fash mesatare të shpenzimit për natë do t'ju ja tregojmë vetëm pas pak. Ty si të rezulton?
Mua çuditërisht më rezultoi me një rritje dursi, me një ritme të qëndrueshme të çmimeve, më falni, për pjesën e jugut, dhe lejzha më shëngjinin, pra më rezultoi me çmimet e njëjta të një viti më parë. Ka një problem që ne nuk kishim një database për t'i krahasuar çmimet me vitin e kaluar, sepse çmimi është një pazar i madh në momentin e fundit kur ti merr dikë dhe e pyet se sa është dhoma, dhe ti fillon negocion pastaj, domethënë. Kjo është ajo pjesa që tregon Kjo është ajo pjesa domethënë që tregon që ne nuk është se kemi një standard për çmimin. Dhe ai çmimi që ty të vihet nuk është ti vendosur në bazë të një kostoje. Në rast se do ishte vendosur në kosto, ai nuk do ta jepte, nuk do lëvizte në kështu çmime të ndryshme. Po. Kështu që ne bëm disa telefonata, morëm një bazë të dhënash për çmimet e vitit kaluar, bëm telefonatën e dytë për të rezervuar, dhe pastaj dikush tjetër merrte pas meja, për të parë se si do rezultonin çmimet. Okej, ky eksperimenti si rezulton? Arritëm që të shihnin që Durrësi kishte një rritje të çmimeve krahasuar me vitet e kaluar. Durrësi ishte surprizë domethënë. Nëse ti e merr dhe i thua dëgjoj, jetoj në Tiranë dhe dua të vi 10 ditë në Durrës, edhe ti rezervon Durrës. Ai e kupton që ti je shumë afër. Me dikë që ti e fut në telefon dhe thot që jam i Kosovës e duhet vinë Durrës. Ka një diferencë çmimesh? Për këtë nuk mund të paragjykojmë, duhet ta testojmë që ta shohim. Nuk e ke testuar. Jo, nuk e kam testuar këtë. Normalisht nuk ka një tendencë rritje çmimesh. Ose je i Tiranës, ose i Kosovës, apo je polak edhe çek. Durrësi gjithsesi ka pasur një rritje sepse ka pasur rritje të kërkesës. Të paktën mua kështu më ka rezultuar nga gjithë hotelet që kam pyetur. Ka pasur një rritje të kërkesës nga polakët dhe çekët, që edhe ju e keni pranuar. Rritje të kërkesës edhe të cilësisë turistëve. Turizmi në komplet zonën e Durrësit, aq po tepër ngolem ka ndryshuar cilësisht. Ka edhe një problem tjetër që cilësinë e përcaktojmë ne. Yjet i vendos akoma pronari. Ne nuk kemi domethënë akoma një kategorizim dhe një vendosje të yjeve nga ana e shtetit. Ata shohim pak tabelën e çmimeve edhe ju krijoni një ide pak a shumë si ka lëvizur. Gjithsecili kush ka pasur eksperiencë personale nga veriu, në jug, arrin të kuptojë se çfarë ndryshon. Ecim Velipoja në plazhin e Velipojës në Shkodër, një dhomë private shkon 25 deri 50 euro nata, nëse do t'i vëm me që këtu nuk ka një standardizim yjesh, po të mbetemi tek ajo çfarë Nertila thotë që yjet i vë pronari, një hotel me 4 yje shkon 90 deri 100 euro nata. Pra kështu lëviz Velipoja. Shëngjini, zbresim pak më poshtë. Shëngjini ka 30 deri 50 euro nata, dhoma private, dhe një hotel me 4 yje, pra që kap standardin e 4 yjeve, shkon 80 deri 100 euro nata. Durrësi, dhoma private, shkon 30 deri 50 euro nata, hoteli me 4 yje në Durrës shkon 90 deri 100 euro nata. Golemi, dhoma private, shkon 30 deri 50 euro nata, hoteli me 4 yje shkon 70 deri 80 euro nata. Zbresim Vlorë pastaj, ku këtu fillojnë ndryshojnë gjërat. Dhoma private shkon 40 deri 60 euro nata dhe hoteli me 4 yje, pra me këtë standard, nëse do ta marrim, shkon 80 deri 120 euro nata. Më poshtë Vlorës, që mund ta mbajnë pak më ekonomike në jug, zbresim tek Saranda. Saranda ka dhomën private 40 deri 60 euro nata, me hotel me 4 yje 80 deri 120 euro nata. Dhe Saranda me Vlorën kanë të njëjtin standard pak a shumë. Por të mos fol për Dërmiun, Jalën, për Himarën. Ajo që mua më thanë për Sarandën dhe për pjesën e Vlorës, edhe për Shëngjinën, ishte që shqiptarët vetë nuk po pushojnë më në Shqipëri. Duan që të shkojnë të marrin 2-3 ditë, domethënë, ato pushimin e fundjavës dhe të ikin. Pushimet e gjata nuk po bëjnë më në Shqipëri. Dhe kam pyetur dhe operatorët për një artikull tjetër, dhe më shtonë që Turqia ka pasur një rezervim rekord, domethënë. Këtë vit. Rekord, krahasuar me vitet e tjera, domethënë që pritej që ishte disi më ngurt për shkak të problematikës të grushtit të shtetit vitit kaluar që ndodhi etj, pritej që të kishte një farë rënje, në fakt ka qenë rekord. Dhe është për ta diskutuar sepse Turqia nuk është eksploruar më parë me këto paketet all inclusive, që thotë vazhdon një kërkesë për të shkuar në Turqi, ndoshta edhe për t'i shpëtuar Shqipërisë në fund. Atëherë në këtë rast Koli, o ne snobojmë në mënyrë të hapur sistemin dhe mbajmë vetëm përfundjava të cilat kujt i le verdisht për fundjavën në Turqi. Përfundjavat i kemi ne këtu. Ndërkohë për ata që vinë nga jashtë, ndoshta ata që ndrojnë më ditë. Atë rezulton ty kështu? Okej, normalisht të janë çmime, nëse krahasohen me vendet përreth, të janë çmime normale, bile kisha më thënë për pikun e sezonit të janë çmime edhe të lira. Varet se çfarë ofrojnë. Nëse themi ne hotele me 4 yje, avash, ne skemi hotele të klasifikuar me 4 yje. Shqipëria nuk ka hotele. Momentalisht Shqipëria, hotelet e mira janë të komplet të zëna nga turistët e huaj. Pra, ne na duhet që
du me ba me këtë rast edhe një kërkesë. Ju lutem, Ministri i Turizmit të jetë edhe zëvendës kryeministër, pra të jetë Ministria e Turizmit e vetme, jo e bashkë me ministritë e tjera, po kështu të stimulojmë sa më tepër krijimin e rezorteve turistike. Komplet Shqipëria, nga Velipoja deri në Ksamil janë dhënë leje për rezorte turistike, për hotele, ndërkohë që në momentin e që kanë marrë janë shitë si apartamente. Të krijojmë rezorte turistike të mirëfillta hoteliere. Si dhe të zgjerojmë sezonin turistik, sepse kështu rrisim forme, pra po të marrim si formë atë që bën Turqia, ne me gjas mund t'i mbajmë njerëzit këtu? Po tjetër që mund t'i marrim këtu njerëzit, por nuk mund t'i marrim njerëzit me një sezon të shkurt. Ka dhe një risk kjo, domethënë se nuk mund të ndërtosh resorte për shembull në Dërmi. Në Dërmi shkojnë ta vizitojnë për atë pjesën e fshatit, për pjesën e breakdate dhe të tjera aty. Në rast se ndërton resort, kthehesh fiks si Turqia, domethënë Turqia ka më shumë mundësi të jap çmimet më të lira se sa ne, sepse e ka shlyerë atë pjesën e kostos së parë, domethënë biznesi që ka marrë kredinë e tjera, është shumë e avancuar në ofrimin e paketave të tjera. Domethënë unë mendoj që Shqipëria duhet të ruajë këtë panoramën që ka, plus që ne kemi një ngërç të madh me strategjinë, domethënë japim nga njëra anë lej për resorta, dhe nga ana tjetër duam që të zhvillojmë pjesën e turizmit për malin, për breakdate-in e tjera, ndërkohë që këto i shkartronti me resortet. Okej, telefonata e parë, duke dëgjuar tematikën, na ka telefonuar Sara, edhe Sara para pak kohësh ka qenë në Dërmi. Në formularën e pronotimit, se me sa duket pjesa më e madhe e shërbimit tani po kalojnë dhe në booking, ka lexuar se çorçafët peshqirët ndroheshin për ditë. Kur vajti, gjeti një tjetër histori. Mirëmëngjes Sara. Mirëmëngjes. Ç'kemi çuna? Mirë, si jeti? Sa po jam kthyer nga pushimet edhe jam realisht shumë e zgënjur. Po na trego pra pse, se kolegët po na shkruanin pak a shumë para komunikimin me ty, pra ti ja kishe treguar dhe po na thoshin që ka telefonuar dhe ka pasur këtë problematik. Po tani po dëgjojmë në mënyrë më detajuar. Po? Sa po jam kthyer nga një hotel në Dërmi, siç kuptohet rezervova në booking, u kënaqja shumë se mendova se do ishte realisht ashtu si çdo pikë në formular thoshte. Një ndër pikat kryesore ishte që çorçafët dhe peshqirët ndroheshin çdo mëngjes. Ishte kaq e vështirë si kapje ato zonjat e pastrimit në përshkallë, madje edhe kur i thoja të shihni një shtrenjtë, a thua se nuk e di, ishte duke i kërkuar diçka ekstra. Vetëm për kuriozitet, a përnotohet në booking një strukturë në Dërmi, se mund shkosh në Dërmi për një fundjavë dhe e zë hotelin kështu. Pra kontakton vetë. Ti mundet ta bëje nga Tirana këtë? Pa rezervuar më përpara në booking, në fakt. Unë desha edhe për disa miq të mi dhe ishte e pamundur. Madje në momentin që i kërkoja recepcionistëve të gjeni një dhomë tjetër, më shumë duhet futje nik, duhet të ishte njësoj sigurisht duke të bërë një nder. Qartë. Dëgjojmë, të falenderoj shumë Sara. Të uroj ditë mbar. Ka nga ta që ankohen për cilësinë e shërbimit dhe nuk është e vetmja. Disa ka si Sara. Sa Sara ka? Sa duash? Pse ankohen? Ne kërkojmë që turizmi të ketë rregulla. Po sepse reklamimi të ketë rregulla. Reklamimi ka qenë tjetër lloj në raport me atë çfarë ajo ka parë me sytë vetë ose ka përjetuar. Çdo turoperator ka një kontratë me hotelin. Aty shkruan edhe sa herë në ditë, sa herë në javë ndrohen peshqirt, sa herë në javë ndrohen çarçafet, pra është një kontratë e mirëfillt. Po kështu edhe me booking. Kjo goca duhet ta vazhdojnë shkrimin e saj sepse i bën ner nosha atij hotel. Ata që shkruan ata duhet marrë ose përndryshe duhet të ketë penalizime. Kjo është rregulli i turizmit. Po. Mua më qelloi që një fundjavë të shkoja në Himar. Edhe pasi rezervuam, hym në hotelet tjera, ne e lam dritaren hapur për të ajrosur. Kur u kthyem, i gjetëm të gjitha të mbyllura, njëri peshqiri kishte vendosur te dera për të testuar në rast se do hynte dikush apo jo. Sepse duhet të hyjë dikush që t'i ndryshojë gjërat e tjera. Kur hym, çdo gjë ishte mbyllur, nuk ishte asnjë ndryshim, peshqiri kishte shkuar te krevati sepse kishte hapur dikush dhomën. Tani pronari në momentin që hyn brenda ose pjesa e shërbimit duhet të hyjë për të ndryshuar pikërisht këto gjëra, por pa asnjë arsye nuk mund të hysh brenda dhomë. Ka edhe një sy dhomës për e trajtoni dhomën. Shkojmë tani një histori pronare. Shkojmë tani tek një tjetër telefonat, na ka telefonuar Alda, e cila nuk ka qenë Dërmi, por ka qenë Oriku, marrim pak edhe këtë eksperiencën e saj. Çfarë na tregon tani? Mirëmëngjes Alda. Mirëmëngjes Alda. Mirëmëngjes. Çfarë ka ndodhur në Orikum? Na trego pak. Atëre, neve shkuam shumë veta në Orikum, zom gati 5 dhoma për 5 ditë, pastaj 4 dhoma. Ne kam ishim shumë njerëz dhe si fillim ata pronarët punonit që na pritën ditën e parë super, e tham kështu do jetë për gjitha ditët. Pastaj gjëja e parë një që na pëlqeu ishte që në internet thuaj se ishin sezonat
të përfshira në çmim, por ndërkohë nuk ishte ashtu. Ata kishin fjalën për disa sezona që kishin aty tek pishina, në katin e parë dhe jo për ato tek plazhi. Nëse përtej kësaj se ne do ndronim disa plazhe, mëngjesi ishte i përfshirë gjithashtu dhe ishte vërtet, por vetëm se i kishte të rezervuar. Unë për shembull në mëngjes, pasi hëngra një vezë, shkova aty te banakut merja edhe një tjetër. Edhe aty erdhi pronari, të dy pronarit rinin aty gjithkohë dhe mirë për biznesin. Erdhi pronari dhe tha, "Gota po mori një herë." Po në moment e vezët. Një moment. Pra ti shkove të merre një vezë dhe pronarin kishte e hotelit që runte vezën e dytë, pra rrinte te koka. Çfarë për banakun ku merrin gjërat në banakun kur rini. Vajta ti pas këtë për vezë, mo. Nuk duhet paragjykojmë dhe pjesën e mirë të hoteleve. Ti kishe shku me vezë me vete. Vetëm ndoshta është për të qarm, mbase nuk është shumë për të qeshur, po. Jo, drejt. Pa në ushkrim gjithsesi. Jo, po gjithsesi, okay, qëndrojmë pak aty. Kur ti mendon që si formë e ketë përfshira në çmim, dhe përgjithsisht kur flitet për bufet të hapura janë të hapura tani, nuk ka një thonë. Na ka qelluar jashtë që të shkojmë, domethënë. Po pikërisht pra, nëse duam ta bëjmë me të njëjtin standard, o mbajt një standard o pastaj i bie sa josh. Nëse ti ja kërkove, pra i the që kjo formë shërbimi ti e kishe paguar, si tu përgjigjen pronarët? Lebër? Pronarët kishin se tani nuk dua që, po, një niveli të tillë njerëzish mbase që lë pak për të dëshiruar. Se sido që ti vetë kur ishte veza e katërt ajo, edhe pastaj nuk mbeti vetëm me këtu, po neve edhe kur ktheheshim nga plazhi zakonisht ndalonim në katin e parë tek pishina. Edhe qelloi në një moment që ndori dikush një bidon me ujë, edhe u tur sërish ai pronari, domethënë, tha, "Ne shisim ujin këtu, po ne e kemi me çanta, nuk është se ishte një bidon i pa hapur apo ku di unë, kishte mbetur diçka nga rruga, edhe erdhëm aty dhe po e pim, nuk është se përbëm një problem, domethënë ne e dinim që aty kishte një banak dhe qëndronim gati gjithë darkën dhe blinim. Ti pas ke shkuar në Horikum në hotel në Xhandari me pronar, faleminderit shumë gjithë mirat. Alda gjithë mirat, gjithë mbar. Edhe kujdes me vezët. Tani, o ka standard dhe standardet përgjithsisht do duhet të unifikohen dhe t'i ruajnë autoritetet. Dhe kjo është e fundit për ty. Kemi, besoj tani në fund shtatorët edhe në fillim tetorit fillën standardizimi dhe klasifikimi hoteleve, që do të caktohen disa rregulla. Pra do të ketë një inspektorat, do të ketë një klasifikim, tu kanë yjet 4 yje, 5 yje, 3 yje sipas shefit. Si në akomodime private dhe hotele. Pra duhet shteti duhet me bë detyrat e shtëpisë. Edhe ti kërkojnë private, sepse ba milion dorë të lirë private atëherë për një vezë, për një copë djath, për të ketë review të këqija, domethënë qartë. Nëse këtë pra nuk e kuptojnë që nëse dalin online, pra dalin në internet, sjellja dikujt i cili promoton internet është rrjedhimisht konsultimi çfarë kanë shkruar dhe eksperienca që ka pasur tjerë. Gjëra parë që bëjmë ajo është. Nëse Alda apo edhe Sara pak më parë vendosin të shkruajnë review ose për shkrimet më negative, i bëjnë grop aty në internet, mendosa klientë tjerë potencial u ikin. Këtë duhet ta kuptojnë shumë mirë kush menaxhon hotele. Dhe ta mbyllim. Shqiptarëve u kushtojnë më shumë pushimet këtë vit, sipas teje? Nuk e di ndoshta sepse pjesa më e madhe po ikën në Turqi, kështu që patjetër që duhet i kushtojnë çik më shumë. Edhe nëse qëndrem këtu. Nuk e di, unë shoh domethënë një përpjekje të madhe të shqiptarëve për të eksploruar pjesën, nuk po them që po ikim vetëm nga pjesa që nuk na funksionon turizmi, sepse ne shkojmë çdo fundjavë dhe shohim atë pjesën që duam të shohim tani, e kemi eksploruar edhe jugun dhe veriun të gjitha. Mendoj që me rritjen e çmimeve disi, sepse kemi një rritje të inflacionit, ndoshta ju kushtojnë çik më shumë. Dhe për ta mbyllur me një mendim që ndoshta është pak personal, nëse unë shkoj në jug dhe paguaj një dhomë 120 euro natën, me një pamje që ne kemi parë çdo vit dhe e shohim çdo vit, sinqerisht mendoj pse mos shkoj jashtë, të harxoj 120 euro me pamje. Ne duhet të ndjekim modelin e Greqisë, në fakt Greqia është një shembull ideal për të zhvilluar pjesën e jugut. Ti thjesht pi një kafe te lokali ku duhet të shkosh në mëngjes dhe ai të lësh zonat gjithë ditën që ti kesh aty, thotë nuk duhet paguash. Vitin e parë kur kam shkuar, filloja kërkoja pronarin atë të shes dhomave, domethënë dhe nuk gjeja askënd, më thoshte jo i ke nga. Po me vezët si kanë qenë jashtë? Mirë, nuk si numëron njëri. Ishte me në Nertila Maho, kolegja jon, gazetare Ekonomist Monitor, faleminderit Sokol që ishe në program, ishte poshtë Sokol Hoxha tur operator. Jemi përpjekur çdo ditë të themi më të mirat dhe çfarë mund të ofrojmë dhe pse është interesante të qëndrojnë dhe t'i harxhoni parat këtu, sekundër edhe çfarë nuk shon dhe të kthemi pas qyrt e vetja për të kuptuar që këta gjëra janë dhe mbeten për të rregulluar gjithmonë. Ne do të ndalim këtu në lajmet e radios që vijnë vetëm pas pak, qëndroni aty. Flash në Top Albania Radio.
Sot zhvillohet betejë për ujin e pishëm në Tiranë. Këshilli Bashkiak do të votojë propozimin e drejtuesve të bashkisë që propozojnë rritjen me 20 lekë për metër kub të çmimit për të përballuar investimin për furnizim 24 orë me ujë në kryeqytet. Kryebashkiaku Velia i tha se kostoja është e papërfillshme, ndërsa e cilësoi të domosdoshme për të siguruar furnizim të rregullt me ujë për popullatën, ndërsa këshilltarët e LSI-së kushtozojnë votën me rimbursimin e familjeve në nevojë që preken nga kjo rritje. Demokratët paralajmëruan votën kundër. Sherr me thika në borxh të Sarandës, një person gjeti vdekjen dhe 3 të tjerë u plagosën pas një konflikti ku u përfshin 7 të rinj. Viktim mbeti një 31 vjeçar, ndërsa të lënduarit u dërguan në spitalin e Sarandës dhe janë nën kujdesin e mjekëve. Policia nisi hetimet për zbardhjen e motiveve si dhe po punon për kapjen e autorëve. Urrejtje raciste në Itali. Në Milano janë shpërndar flet palosje kundër emigrantëve, mes të cilëve dhe për shqiptarët. Gazeta italiane Il Giorno publikoi foto të flet palosjes ku flitet me gjuhë të ashpër. Thirrjet ekstremiste përfshin dhe përdorimin e armëve kundër emigrantëve. Problemi i Kosovës duhet të zgjidhet në mënyrë të qëndrueshme. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë, Ivica Dačić, shprehet se për shkak se kohërat dhe marrëdhëniet ndërkombëtare kanë ndryshuar, dialogu i brendshëm në Serbi për Kosovën duhet të kulmojë me zgjedhje të gjithëpranuar. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shkup ju bën thirrje subjekteve politike në Maqedoni të miratojnë projekt ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe. Samuel Zhbogar theksoi se kjo çështje ka rëndësi të madhe për komunitetin shqiptar. Sipas tij, miratimi i draftit realizon një nga pikat e rëndësishme të marrëveshjes së Ohrit. Korea e Veriut nuk ndalet. Mediat ndërkombëtare paralajmërojnë testimin e një tjetër rakete ndërkontinentale. Mendohet se kjo provë do të kryhet nesër në 64 vjetorin që shënon fundin e luftës së dy Koreve. Armpushimi i 27 korrikut 1953 i dha fund një konflikti të armatosur që ndau gadishullin korean. Kjo është Top Albania Radio. Non stop only on top.